Deputeti i Partisë Socialiste Petro Koçi njoftoi se nuk do të jetë pjesë e garës së 11 majit, duke tentuar të marrë një tjetër mandat në Kuvendin e Shqipërisë. Ai thotë se vendimi i tij nuk ishte për çështje inati, por se sipas tij do duhej që roli të ishte përcaktuar më mirë dhe të kishte një zonë të caktuar. Me batuta i tha se nuk është shoqërues Misi, duke lënë të kuptohet se nuk dëshiron që të jetë pas Blendi Gonxhës në zonën e kombinatit, ose të ishte përcaktuar më qartë roli që do të kishte për grumbullimin e votave për Partinë Socialiste. Unë nuk e di se kujt është përgjegjësia që jam spostuar. Besoj është të drejtuesit politik të gjithë qarkut të Tiranës, se do duhet ishte përcaktuar më mirë roli im. Nuk jam shoqërues Misi unë, po nëse partia më thot bëje, unë e bëj shumë mirë, por duhet një përcaktim më i qartë. Kjo nuk mund bëhet tani. Do një lidhje më tradicionale me zonën nga ku ti nis fushatën. Mendoj se veprimi im është shumë i arsyeshëm dhe nuk është as inatçor. Kur u caktua ministri, kuptohet se mori rolin kryesor dhe duhet ishte përcaktuar më mirë roli im, tha ai. I hatërmbetur nga situata, Petro Koçi u tërhoq nga gara për 11 majin dhe deklaroi se ishte një garë pa barabartë krahasuar me kolegët e tij pasi nuk ishte një zonë elektorale dhe për këtë arsye kishte vendosur të tërhiqej. Deputeti socialist më herët shprehu pak kënaqësi për spostimin e tij nga zona e kombinatit dhe zvendësimin e tij me Blendi Gonxhën. Sipas Koçit, e gjithë kjo skem për spostimin e tij u bë në mënyrë jo transparente. Madje shkoi më tej duke thënë se me urdhrin dhe intrigën e dikujt brenda PS-s, u ndërpresi me thik përfshirja e tij në aktivitetin organizativ të Partisë Socialiste.